Mjekën psikiatre zonjën Ariana Reli në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zonja Reli, për shëndetje. Mirëdita. Faleminderit që keni pranuar të intervistoheni nga ana jon, po sigurisht ajo çka është në interesin e të gjithëve, po edhe tonin, si paraqitet edhe gjendja e shumë qytetarëve pas këtyre tërmeteve të njëpasnjëshme, po atyre dy më të fortëve që kanë krijuar edhe panik tek qytetarët. Unë ju falenderoj gjithmonë ju medjave, sepse kështu mesazhi jonë përcillet shumë më shpejt, ndërkohë që është vërtet i nevojshëm në këto momente, që njerëzit të kuptojnë që ky është një reagim deri diku normal. Nëse akoma gjenden shenja të angstit tek ata edhe në gjithë këto orë më pas, është më se normale, sepse truri ka reaguar nga një agresioni. Dhe tërmeti është një rrezik të cilin çdo njëri nga ne që ka inteligjencën e përjeton me ekstremin e vetë, sepse vjet në pikpytje vetë integriteti i qenies humane. Kështu që të gjitha shenjat aktuale janë normale. Njerëzit ankojnë, pa diskutim që ankojnë tani shenjat e stresit, por duhet racionalizuar mendimi. Në momentin që gjëja ka kaluar, ne minimalja që duhet të bëjmë është të pranojmë atë që ndodhi, gjë të cilën nuk e ndryshojmë dot më, e para dhe e dyta është që të vendosim qetësinë tonë, sepse kjo gjë frenon fantazinë që në këto momente e përfshirë ende në alarmin e eksperiencës të kaluar, mund të rrisin nivelin e stresit akoma më tepër dhe kjo gjë të na bëj precedent për të instaluar ndonjë problem të shëndetit mendor i cili në kushtet të tjera nuk do bëj evident. Kështu që e gjithë thirrja që bëjmë ne profesionistët e shëndetit mendor në këto momente është që të marrim qetësinë tonë, të bisedojmë për eksperiencën, të dëgjojmë edhe nga eksperiencat e të tjerëve, pra nuk këshillohet që këto të mbahen për vete, sepse kjo është tamam si ajo plaga që mbledh dhe në një kohë të dytë shpërthen, pra le të bisedojmë me njëri tjetrin, të tregojmë eksperiencat tona, sepse kështu kemi bërë katarsis, pra shfryrjen e gjës. Zonja Reli, ajo që na shqetëson të gjithëve, po të paktën dhe ajo çka unë personalisht kam konstatuar pas situatës alarmante të tërmeteve të njëpasnjëshme, po pas atyre dy më të fortëve që përjetuam të gjithë, në fakt ishte se një situatë alarmante po përjetonin edhe fëmijët, por edhe moshat e treta. Çfarë duhet bërë me fëmijët dhe moshat e treta në një situatë të tillë? Në fakt, to janë dy grupë moshat më vulnerabile, më të ndjeshme, që përjetimin e kanë në ekstrem. Fëmijët dijen kanë një fantazi të zhvilluar, ndërkohë që kanë mekanizma mbrojtës ende të vegjël si vetë ata. Ndërkohë shpesh themi pleqëria është si fëmija. Me kalimin e viteve, edhe kjo grupë moshë fillon edhe të lëshoj armët, të themi, në simbolik. Pra janë të dyja grupë moshat që e vuajnë shumë më tepër këtë gjë. E para nga fantazia dhe e dyta nga pafuqia për të reaguar dhe për të marrë masat që ne përpiqemi ne të tjerët që e mbajmë vetën të rritëm. Ne përpiqemi që të shfrytëzojmë maksimumin e kapaciteteve tona. Këto dy grupë moshat duhet që të asistohen fuqishëm, të i krijohet siguria, duhet të mos lihen vetëm në këto momente, sepse ata i përsërisin eksperiencat e tyre në mënyrë emotive, pra është kjo memoria emotive që ato i ngacmon dhe kanë akoma epiqëndër të mendimeve dhe merakut të tyre. Kështu që ajo që do të këshillonim ne është që të asistohen fuqishëm qofsh me pranin e njerëzve dhe të përqartë, fëmijët me prindrit, ndërsa grupë mosha e tretë me të afërmit e tyre, të bisedohet me ta për t'i qetësuar me argumentin që gjithçka të shpresojmë që ka kaluar në më të mirën e vetë dhe çdo gjë do shkojë mbarë.
Pyetje të fundit, zonja Reli, përpara se ta mbyllim këtë lidhje të drejtë për drejtë, a është i lartë numri i personave të cilët janë drejtuar mjekëve psikiatër për të marrë edhe një ndihmë psikologjike të themi, ka patur nga ata prindër të cilët realisht kanë sjellë fëmijët e tyre, por edhe këto grup moshat, moshat e mëdhaja? Ju them të drejtën, ne sot si shërbim jemi në ditën e pushimit, pavarësisht dëshirës për të ndihmuar gjithkënd. Unë personalisht do thoja që kam marrë shumë telefonata, por bile doja të thoja kaq normali është kërkimi i ndihmës, sa telefonatat e para kanë ardhur nga familjarët e mi, për mënyrën se si po e përjetonin dhe është normale kjo apo jo. Kështu që normalisht ne do ristartojmë punën, ne jemi të gatshëm për të ndihmuar. Besoj që pastojat e këtij stresi akut ne do t'i hasim në ditët në vijim. Kështu që shpresojmë në më të mirën. Mirë, zonja Reli, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ju uroj punë të mbarë në ditët në vijim, pasi do t'ju duhet realisht të merreni me shumë qytetarë të cilët realisht kanë nevojë në fakt, sepse jemi kthyer dhe kemi përjetuar të gjithë nga pak një gjendje ankthi pas asaj çka përjetuam ditën e djeshme. Ishim me mjekën psikiatre, zonjën Ariana Reli, drejtë për së drejti.